të Shqipërisë në NATO, që ka qenë Partia Demokratike e Kryeministri Sali Berisha promotor kësaj. Po pse te SELI-s, mund ta festonit bashk se në këtë mënyrë në parlament. Po po dëshoj të vinë se po pse ju te SELI-s, ajo është nuk është SELI tani, se keni dy. Ajo nuk është zoti Baçi, nuk është fest partiake. Meqense ne festojmë për veten tonë. Pastaj qeveria është ajo. Do jeni ftuar zoti Basha tek SELI-a? Qeveria është ajo, atje është i ftuar çdo demokrat që ndjen veten demokrat dhe bën opozitë. Po Basha do e pranonin nëse vjen. Çdo demokrat që bën opozitë ka qenë protagonist. Demokrat që është me demokratët është i ftuar, madje s'ka nevojë për ftesa. Keni thënë se, që nuk e pranonin. Si janë bërë ftesa. Engeledin dhe Bashën nuk e pranonin. Nuk është ftuar askush. Jo pra, nuk ftohet njëri në shpinën e vet. Ai që ndjen vjen vet, s'ka nevojë për ta ftuar. Ai që ndjen veten diku gjet, veten diku gjet. Dhe nuk e di vetë se ku ndjen veten Basha. Deri tani ndjen veten më afër me ju se sa me Partinë Demokratike. Tani çfarë të them më tepër Xhamal? Të lutem të drejtë.